Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare në opozitë Mendu Thaçi, duke folur për mungesën e të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni, ka krahasuar politikën e partnerëve të koalicionit qeveritar në Shkup me regjimin e Slobodan Miloševićit në Kosovë. E dini çfarë dallimi ka mes kohës Miloševićit, regjimit Miloševićit dhe vuajtjeve të Kosovës dhe mes regjimit të tanishëm të Gruevskit dhe Ahmetit dhe vuajtjeve shqiptarëve të Maqedonisë? Atëherë në Kosovë nuk kishte asnjë shqiptar që thonte është mirë. Tash kanë në Maqedoni disa shqiptar që thuajnë është mirë. Mirë po, fatmirësisht, shumë faktor transishëm, duke filluar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga Unioni Evropian, Shqipnia dhe Kosova, të gjithë jemi me një zë, siç thot PDSH-ja, as pak nuk është mirë. Kreu i PDSH-s ka komentuar edhe hapjen e memorialit përkujtimor në Kërçov nga lideri BDI Sali Ahmeti, duke akuzuar atë se ka harruar varet e shqiptarve që u hapën gjatë konfliktit armatosur të vitit 2001 në Maqedoni. Ata kanë menduar se kanë kry punë me ne, kanë prodhu një gjenerat virtualet manipuluzve, të cilës sot kanë ikur në histori për të festuar diçka mbi varet vjetra 100 vjet, i harun ata varet e reja që i hapën Kumanove Likov, i harun ata vare që i hapin politika e mbrapsht të tyre. Tha që u dërgoj edhe një porosi zyrtarve Maqedonas duke i ftuar ata të krijoj një marveshje të re bashkëpunimi me shqiptarët për një shtetë të përbashkët ku të gjithë do të jenë të barabartë. Riad Murati, Top Channel, Shkup.